فضل الجسيس صلوات الله وسلامه على محمد صلى الله عليه وسلم باشهدم شي الله عز وجل çok güzel familyeti çok netice çerçevesinde ve çeşit hatta çabasını dinle dinle cükün. Tanrı var cemaat emine sikrine hüdbe ve razgiye ibadet mabur pro çeşini namazit edhe për shdo hüdbe trajtojnë dhe një çeshe që ka të bëjmë këtë ibadet mabur që e ka bërë Allahu Azza wa Jalla farz për robrit e ti. Sot në hüdbe me lejnë e Zotë Gjellewala do të sekmi të shkall lidi me një namaz i cilin do shta është ma spesifik namaz paksa ma i vështirë edhe namaz do shta i cili e bën dalimin mes atyre që kanë imanin e fort edhe mes atyre që nuk janë me iman të fort, sidomos falja e namazin në xhami. Është për qëllim pra falja e namazin të sabahut. Normalisht namazet tjera kur njeriu është zgjuar e ka më lehtë të kryjë namazet tjera, por me ra me fletë edhe me zgjuar namazin e sabahut çdo herë nuk është një gjë e tillë. Për të shkjo Allah Azza wa Jalla e ka vequ këtë namaz edhe i ka dhënë vlerë të posaçme. Dhe këtë namaz e ka thënë Allah Azza wa Jalla në Kur'an edhe për falje e këtë namazi ka fol vetë edhe Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ka thënë Allah subhanahu wa ta'ala wa Kur'an al-fajr inna Kur'an al-fajr kana mashhuda. Dhe falën edhe namazin e sabahut. Nga se namazi i sabahut është i dëshmuar. Dietarët muslimanë për fjallin e Zotit është i dëshmuar, kanë thënë është për qëllim se në namaz të sabahut ndrohen apo bëhet ndrimi i melekeve. Pra meleket e Zotit Gjellewala i kanë dy ndrime, o fjalla për meleket e cilat i shkrujnë veprat e robëve Zotit Gjellewala. Pra ndrimi parë është në namazin e këngdis, edhe ndrimi dytë është në namazin e sabahut. Ato që vinë namazin e sabahut i shkrujnë punt edhe fjallit e tona prej namazit sabahut dheri në punë e namazit e këndis. Pas namazit e këndis dheri në punë e sabahut ishtu në ndrimit i dytë i melekeve të Allahu Azza wa Jalla. E ku shkoj melekeve të Zotit Gjellewala pas namazit e sabahut që falen bashkë me musliman në gjamin, ku shkojnë Allahu i pyth edhe psaj e gjmamin, si i latë robë të mi, melekeve të i thojnë, o Zot, i lam du i ftu falë, pra i lam du e falë sabahin, edhe kur shkojnë në këndi, prap ata i gjetën në gjami, të të ruan sejtë edhe të e falë namazin. Prap të shi i veqarë, vlera namazin të sabahu, dhe namazin të i këndis edhe pse ne e këndi për namazin e sabahu. Për të ashtu e ka thëmë pejgamberi alayhis salatu wassalam në hadithin që e ka shkruar me Buhariu dhe Muslimi në sahih në tyre, që dy rekatet e namazit të sabahu, o fjala për rekatet sunet, janë më me mirë të Allahu, se dunjaja edhe çka konë do. Pra kemi të bëjmë me dy rekate sunet para sabahu, e s'po flasim se çfarë vlerë të madhe ka edhe farzi i sabahu. Për të arsye, dy kush prej trinjve, në emër të sunetit, edhe në emër të asaj që ai mendon që është mirë, e mashton shejtani i mallkuar, edhe jo është të thotë, hajë se sogojle, në herë mos me falë sunetin e sabahu. Hajë se sogojle, mos me falë sunetin, ma në cimë farzit me falë. Nuk është problemi sogojle, por të jetë u hu, diçka që është shumë më madhe. Cila është ajo? Vlera që e kanë këto dy rekate të sabahut, pra hajru minë dunje, o ma fija. Kanë vlerë më shumë se dunjoja edhe qka ka në këtë dunjo. Pra kjo është vlera e madhe e sabahut. Gjitha shumë ka më pika një rejtë e rësëram në hadithin e rabës të vërtet, a i cilë e falë namazin e sabahut, e ka fitu garancin e Allahu Azza wa Jalla. Pra është në mbrojtjen Allahu Subhanahu wa Ta'ala atë ditë. E kur Allahu të mbron ty, e kur Allahu kujdeset për ty, kush ka mundësi me të mbron ty? Kush ka mundësi ty me të bukurthe? Kur e ka marrë për sipër ai i cili në duart e ti i ka të gjitha kërjesat dhe zemrat e tyre, kush ka mundësi me të bëdam, kur e ki kujdesin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe normalisht, dalon vlera me falë shpejt edhe në gjami, për shkak se dëshmojnë me lejket për ata që e kanë falë sabahin, i thojnë Allahu edhe pësa Allahu e din, se i lam të falë edhe i gjetëm të e falë namazin. Allah në bëhë prej atyre që e respektojnë këtë ibadet madhor që ka peshë në islam dhe normalisht njëri unë nga njerë nuk ka probleme ose është ndërkesa psikike e qëshive të dynjos ose janë shkanë gjunoha që nga pa mundësojnë të ngrihemi
meni jakë në avast të sahabë. E njësë më thotë në gjellë uala që Allahu të në falë të metat dhe mëkatë tona, Allahu të bërë për atyre që i rinë gati këti ibadetit madhor pa namazin. Përkoni, e ka Allahu asë më gjellë falje për vetën tuaj, familje tuaj dhe për gjithë në sitarë, nga sa Allahu i pranë falje dhe luatjet e juajë. Nuk ka dyshim që kemi ardhur këtu botë me jetu sipas sistemit që e ka parapa Allahu Azza wa Jall, dhe njeriu duhet me qenë i edukuar në çdo aspekt, në çdo pore të jetës së tij. Dhe nga ky kontekst Allahu Azza wa Jall na ka urdhëruar që ta respektojmë njerin e dijes, ta çmojmë atë, edhe ta nderojmë atë. E prej respektit që ne mund t'ja bëjmë njeriu që na mësoi njerë hajk dhe mësi, ai është njeriu më i dashur. Ja Allah tek Allahu Azza wa Jall, krijesa më e dashur nga vojë njerëzor, Muhamedi alayhis salam, më pakta që kemi mundësi me bëu për të, është që kjo ditë e xhumës është ekskluzivisht me çu salavata për të, edhe pse edhe ditë të tjera mundet muslimani me çu salavata, mirë po në këtë ditë duhet me qenë gjuha e tij e lagur, pra duke çu salavata për njeriu më të dashur të zemrave tona, Muhamedi alayhis salam, duke thënë اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة